Do të flasin gjermanisht apo anglisht, si e do? Sollen wir Deutsch sprechen oder Englisch? English, Mr. Martin knows E po mirë. English. Shumë mirë. Unë gëzojmë shumë që I am very happy takohemi bashkë. to meet with you, Mr. Meier. Ndodhi një mosmarrëveshje e vogël, It was a small misunderstanding, por besoj që mosmarrëveshje e kënaqshme. but I believe it was a satisfactory misunderstanding. Yes. Sepse juve kishit Because, për takuar You were supposed presidentin e to Këshillit meet with the Ministrave. chairman of the Council of Ministers, Por me qenë se në gjuhën shqipe ka një ndryshim emrash, but given in the Albanian language there is a difference in names. më erdhi mua si president që zoti Meier do të takohet me ty. Then I received information as a president that Mr. Meier wants to see you. Që them të drejtën, unë kam dëgjuar shumë për ju, And to tell you the truth, I have listened, I've heard a lot about you. edhe pa u njohur personalisht, And without knowing you personally, kam vlerësuar gjithnjë I have always appreciated mbreftësinë tuaj si your gazetar, keen mind as a journalist Je vous remercie. edhe si vëzhgues, And as si observer. preft. as indeed a keen observer. Edhe prandaj thash, And then I a nuk e thought, shfrytëzojmë rastin ta takoj is zotin it not Meier. good that I make use of Mr. Meier's visit to Albania and meeting? Kështu që më duket se So sot it seems Thank you very much. nuk do të bëni ju intervistë me mua, po do bëj unë me ju. so it seems to me that today I'm going to have an interview with you and not you with me. Megjithatë, unë However, jam dispozicion tuaj I am at your disposal, Mr. Meier, që të Thank you. shkëmbejmë me mendim. to exchange some views. I was always I had always a good time when I was here, and I like to be Sa here. herë që kam ardhur këtu kam kaluar mjaft mirë dhe më pëlqen që It figured out it is now the 5th time, dhe tani për mua është hera 5 që vim në and Shqipëri. it's a new period, Është një periudhë e re. and I found this period Dhe këtë very periudhë interesting. kjo periudhë për mua është mjaft interesante. I find also your personal role in this period very Dhe interesting, gjithashtu kam parë rolin tuaj mjaft interesant në këtë periudhë. and if I might begin, I would Then there like is to ask you Më lejohet që të filloj, do të shohim aty pyesja personal basis. në një bazë personale. How do you see Se si your role e in shihni the given moment rolin of tuaj në këtë this moment, period of transition? në këtë moment të ndryshëm, në këtë periudhë And tranzicioni what is your aim as a politician? dhe cili është qëllimi juaj si politikan. Tash momenti unë mendoj që është interesant për tërë popull. I think that this is an interesting moment for the entire people Dhe of our country, nuk është vetëm një çështje personale. and it is not merely a personal issue, Megjithse although e di edhe roli i individit. of course the role of the individual is also known. Por unë mendoj që ky moment është I një think madhe për tërë vendin that tonë. this moment is of major importance for the whole of our country. Dhe ky moment erdhi si This moment rezultat came about as a result i një zhvillimi të tërë. of a whole development. Juve jeni gazetari i vjetër, You are a very experienced journalist, edhe dini që and you know that çdo gjë ka një fillim, everything has a beginning, ka një zhvillim, has a development, a pastaj process, arrin edhe piqet. and it reaches the stage of maturity. Shqipërinë ju e njihni mirë. You are very well aware of Albania, very familiar with it. Shqipëria ka patur një zhvillim sasior, Albania has experienced a quantitative sort of development një zhvillim në të gjitha fushat. in all fields. Ka qenë një vend analfabet, You know that Albania has been in a country where illiteracy reigned, ka qenë një vend ku njerëzit a country where vdisnin në moshën People domethënë mesatarisht 40 vjeç. died at an average age of 40 years. Dini që ka qenë një vend You pa also industri, know that Albania had no industry at all, një vend me një bujqësi a country primitive, with a primitive agriculture. që 1 milion banor kishte Shqipëria në 45. You know that Albania's population in 1945 was only 1 million Po nuk bënte bukas për 6 muaj. and couldn't produce bread to feed its population for no more than 6 months.
Pra, përpara shtetit të ri shqiptar, So, in front of the Albanian new state, shtroheshin këto probleme të mëdha. these major problems were presented. Duhet të jepje shkollë djemve dhe vajzave. The first thing to do was to provide education for the sons and daughters of the country. Duhet siguruar shëndeti i njerëzve. One has to make sure to guarantee the health of the people. Duhet të zhvilluar bujqësia, Agriculture had to zhvilluar develop, industria. industry had to develop. Pra, So, shtroheshin disa probleme, certain problems were put forward, do t'i quaja jetike. which I would call vital, Për konsekuencë, and consequentially, edhe në kuptimin e lirisë, even in the sense of freedom, of freedom, shtroheshe urgjente për ne. It was a matter of urgency for us. Këto lirit e mëdha, lirit sociale, These do të major, so to say, major social freedoms, ta çliroje nga uria, to be able to free these people from starvation, ta çliroje nga ignoranca. to free them from ignorance, Dhe kjo ju desh sakrifica kolosale popullit and tonë. this called for colossal sacrifices on the part of the people. Kjo etap historike mbaroi. This historical stage is already over. Erdhi një etap e re historike. A new historical stage came into being. Që zhvillimi nuk duhesh më That this në development gjërësi, should no longer continue in depth, extensively, në thellësi. but in depth, in profundity. Nuk mjaftonte më It is not sufficient anymore ai prodhim to me të cilin mund të kënaqeshim give that amount of production which 20 vjet më parë. could satisfy people 10 years ago. Tashti njerëzit kërkojnë më Now, shumë, people want to see more, kërkon të hajë më they mirë, want to eat better, kërkon të vishet më mirë, and they want to have better clothing, kërkon televizor me ngjyra, they jo want to have color bardhë. TV, no more black and white. Edhe është logjike. And it is logical, isn't it? Rritja e nivelit jetesë, rritja e Because the nivelit uplift of kulturës, the standard of living, the enhancement of the level of culture, rrit edhe kërkesat e of popullit. course, will bring about the increase in the demands on the part Kjo of the shtron people. edhe problemin This now e puts forward zhvillimit teknik e teknologjik të the vendit. problem of the technical and technological development of the country. Por kjo njëkohësisht But this, at the same time, krijoi kushte created conditions edhe për të thelluar në të drejtat e njeriut. to go even deeper into human rights, as far as human rights are concerned. Jo më në të drejtat sociale të përgjithshme. There is no more talk about general social rights. Por tash të hym tek njeriu But now we individi have to go into konkret. the individual human rights, concretely. Atë që quhet liria e fjalës, What is liria e called freedom of mendimit, speech, freedom of thinking, liria e ndërgjegjes. freedom of conscience, and so on and so forth. Këtu një parantezë mund ta bëja, I may open a parenthesis if you allow me. për sa i përket lirisë së ndërgjegjes. As far as freedom of conscience is concerned, E vërteta është që ne kemi gabuar. the truth is that we made mistakes. We made mistakes. Argutimin agree. Dhe jam bilejam dakord për që thoni. Kemi gabuar. We made a mistake. Bëm një gjë që s'duhet bërë. We made something which we shouldn't have made. Nuk u nisëm kur e bëm When we did that, që nga ateizmi. we didn't proceed from, being led by atheism. Jo, No. u nisëm më tepër We proceeded rather sepse ishte një periudhë from a period që shtroheshe problemi i emancipimit të where the gruas. emancipation of women was presented, was on the agenda. Shtroheshe problemi i zhdukjes të disa bestytnive. And also it was put forward the question of getting rid of certain old customs and beliefs. Shtrohesh çështja e zhdukjes të disa normave, të kanuneve të vjetra. And also getting rid of some questions of the old norms of the canon law, Që of the ancient canon law, konsiderojnë which considered që konsiderojnë gruan një qenie të dytë. which considered women as second-rate, second-hand human beings. Tek neve ishte zakon It was a custom in Albania, në përmale, of course in the highlands, jo në qytet, not in the që towns, e fejon të djalin dhe vajzën në djelë. that a young boy and a girl were engaged to be married when they were even in cradle, or little babies, and you know this. Pra, në këtë kompleks të luftës që bënim ne për In emancipimin e this whole gruas, complexity of struggle which we're making for the emancipation of women, u fut edhe kjo çështje. the question of religion interfered. Po ishte një gabim. But it was a mistake. Ta them. Dhe në fakt, And as a matter of fact,
Tani, Now, neve I anulluam atë ligje. we abrogated all the laws, Jo vetëm që kanë të bëjnë me çështjen e ndërgjegjës, not only those which are related to the question of conscience, por në përgjithësi lidhur but me in general, çështjen e in connection with ato që quhen krime verbale. those which are called verbal crimes. Pra, u krijoi një That atmosferë is, e re, a new atmosphere was created, e cila na jep mundësi which enables us për të thelluar demokratizimin e jetës së to vetë. go even deeper in the democratization of the country. Dhe pa hyrë në detalje, And without entering into details, Mr. kjo Mayor, çojti në disa masa, this led to some measures të cilat quhen deri në te pluralizmin politik. which, of course, then consequently led to political pluralism. Atmosfera politike është The political atmosphere aktualisht pak e nxehtë. is currently a bit hot Gjendemi përpara zgjedhjeve. because we are before the elections. Natyrisht edhe demokracia ka hallet e vet. Of course, democracy has its own problems. Doesn't it? Kërkon kulturë, It requires, first of all, culture. kërkon It tolerancë, requires tolerance, kërkon respekt të njëri tjetrit, it requires mutual respect, durim patience, që ndonjëherë edhe mungojnë. which sometimes is missing. Kjo natyrisht edhe This, of course, këtë luftën politike e bën pak të nxehtë. this of course adds to the heat of the political struggle. Por unë mendoj që But I think that zhvillimet do të jenë the developments would do të jenë normale, will proceed normally. të paktën përpjekjet At least the efforts tona janë of drejtuar our të jenë efforts normale, are spearheaded to have normal development, sepse ka rëndësi shumë të madhe because it is of major importance që zhvillimet të bëhen that these developments take place pa eksese, without excesses, që zhvillimet të bëhen that these në developments dobi të atë dhe take place for the good of the country, në dobi të popullit, for the good of the people, që çdo gjë që të projektohet dhe të so that realizohet everything which is designed, projected and accomplished të shërbejë zhvillimit should serve to the development ekonomik, of politik, the economy, kulturor, politics, culture të masave të gjëra. of the broad masses of our people. Unë besoj që të gjitha forcat I politike believe that all political forces duhen të punojnë në këtë. want to work in this respect, in this direction. Natyrisht disa kanë më shumë eksperiencë, Of course, some of them have more experience, disa kanë më pak some eksperiencë, have fewer experience or lesser experience, excuse me. disa kanë Some have mundësira më të mëdha, bigger possibilities of work, kanë auditor më të madh, have a larger auditorium, disa kanë auditor më të some vogël, have a smaller auditorium. por duhet punë But what is required is work. që të kanalizohet drejt In order to channel in a correct way dhe zhvillimet të ndjekin and rrugë the një rrugë developments follow a course që të jetë në dobi të zhvillimit. which is beneficial for the development of our country. Unë personalisht I personally jam për zhvillime am të matura. for mature developments. Nuk jam për të nxitur. I am not to speed up, to make haste, Nxitimet nuk janë hasty actions nuk janë të këshillueshme. are not conciliatory, are not advisable, Sidomos në një vend si especially joni, in a country like ours, ku tradita e këtyre marrëdhënieve when të the traditions midis partive të ndryshme of relations among the various parties, është e vogël. this solution is very, very, very small. May I ask you now? A dhe votër. A të gëzuar. Nuk e atë ti, apo se ti? Gëzuar. You have been at the head of a party Ju keni qenë në krye të partisë which had a political monopole, I think, in this country. që ka pasur, mendoj, edhe monopolin politik në këtë vend. Now suddenly you are called up to be the president of Tani all political parties. me njëherë papritur ju thirrni për të qenë president edhe i të gjitha partive. How do you think? Si e mendoni? I mean,
you would be personal role, would your personal role then have to be separated from that of the party? Si mendon në rolin tuaj do të ishte personalisht do të shkëputesh nga ky rol që keni në parti apo do të vazhdoni në këtë rol? Po. Tash çështjet duhen marrë radhë. Well, the questions have to be tackled one by one. Ashtu siç thash, ka një përvojë të re në jetën politike. There's a new experience in the political life of our people. Kjo është edhe një përvojë e re edhe për mua. This is a new experience for me as well. Si duhet vepruar? As to how we should proceed. Duhet gjykuar. We have to judge. Por më merr mendje. Well, I believe, in my opinion, që çështja e parë, the first question është të zhvillohen normalisht zgjedhjet. Is to have normal elections, Zgjedhje demokratike, democratic, zgjedhje të fshehta, with secret ballot, free elections, completely free, populli të shprehë mendimin e vet. where the people can express their opinions freely. Çështja e dytë, The second question, kush do jetë presidenti i Republikës? who will be the president of the republic? Problemi i dytë, This is a second problem, të cilin unë nuk mund ta paralemroj. which I cannot envisage, Sepse kjo vendoset në because elektorat. this will depend on electorate. It will decide. Së treti, Third, nuk ka dyshim që there is no doubt një president that i një vendi a ka një president pluralizëm partish, of a country with a multi-party system, logjikisht duhet jetë i paanshëm. logic says that he should be unbiased. No. Kjo është një situatë është në rregullat e lojës. This is one of the rules of the game, isn't it? Prandaj nuk That is besoj why I do që not believe that në Shqipëri të bëhet një përjashtim. Albania will be an exception from these rules of the game. Si do të bëhet kjo, kush do të bëhet kjo? As to how this will be done and when will it be done, Të gjitha këto duhen parë me kujdes. all of them should be seen into with care. And the transition of your party to something new, I think, which concept Dhe you kalimi, have of tranzitimi i partisë suaj në një diçka të your re, party in the future? në një farë ndryshimi nga çka pasur koncepti për partinë tuaj në tani më tani. Unë dëshiroj të u theksoj një gjë. I would like to point out one thing, Mr. Meier. Juve e njihni mirë Shqipërinë, You are very well aware of Albania, edhe besoj që keni edhe një and imazh I believe you më also të qartë për partinë. have a clearer image of our party. Pse them për partinë tonë? Why do I say for our party, for my party? Unë mendoj që Partia e Punës e Shqipërisë I believe that the Party of Labour of Albania ka ndryshime nga shumë parti të tjera. differs from many other communist parties. Partia jonë Our party është një parti kombëtare. is a national party. Domethënë është një parti që ka lindur në trullin shqiptar. That is, it is a party which was born in the Albanian soil, in the Albanian territory, Ka luftuar për interesat e popullit and it has shqiptar. fought for the interests of the Albanian people, Dhe ka dhënë prova për këtë, and it has given proofs of it duke dhënë interesat kombëtare mbi çdo gjë. by placing the national interests above everything else. Kjo ka qenë një karakteristikë. This has been a peculiar characteristic of our party. Kur lindi partia? Let me explain. When was our party born? Lindi në luftë kundër fashizmit. It was born in the heat of the war against Për fascism, çlirimin kombëtar. for national liberation. Kjo ishte ajo moto e partisë. This was the motto of the party, Të çlirojmë atë dheun To liberate. nga pushtuesi fashist. to liberate the country from the fascist occupiers. Dhe populli u bashkuar rreth And the partisë. people got united around the Për party këtë çështje të madhe kombëtare. for this great national cause. Juve dini nga historia e partisë tonë, From the history of our party, you know neve u ndeshëm me sovjetikët, we fought with the Soviets, me Partinë Komuniste të Bashkimit with Sovjetik, the Communist Party of the Soviet Union, që konsideroi which was considered Zeusi i as komunizmit. the Zeus of communism. Ne nuk patëm frikë We were not afraid që t'i themi Zeusit tutje. to tell to Zeus, get rid of here, Pse? out of here. Pse?
Why? Sepse Because Zeusi Zeus vor în rrezic interesat contare. jeopardized the national interests of Albania. Se bază nu ștara că cikiște tu. Because that with the military base, the navy base they had here, De politica ce pândiște condur Știpriți. and the policy they were following against Albania, Bine nu cunoștim. were in opposition Ne interesat contare with Știpriți. the national interests of Albania. Pra nu iște motiv That's why ideologic. it was not an ideological motive that we fought for. Ce știe Marx, The question of Marx apoi Engels. or that of Engels, if you like, Poliște probleme it was not that question at all. iliris de It was the părăsiți question of Știpriți. freedom and independence of Albania Ce deturoi partidon, that forced our party în bai că te cendrim dai bașcăni to keep that stand towards the Soviet Union. Pra Hence, partia ion capatul gizmon câte caracterin contar te sai. so our party had always had this national character De and aspect ideologic, the ideological aspect ești în ștru interesul contare. has been subjected to the national interests. Naturalmente mi câte nu două ce partii tontă para ce sunt partii naționaliste. Of course, with this, I do not want to present my party as a nationalistic party. Ja, No. por deșorit textului cât caracteristic. I'd like to underline this characteristic of this party. Ce speșer eu șpeton observatorul. But sometimes, escapes from the vision of various observers. Aș tu sici șpeton krasimini dis Știpriți de vene vetlindi. Like it escapes their vision when they make a comparison between Albania and the eastern countries. Știpria nu cu criona bașcini sovietic. Albania was not created by the Soviet Union. Nu Știpria nu că erdi uștari sovietic. There was not a single Soviet soldier to set foot on Albanian territory, Nu România vaiti sovietic. whereas the Soviets went to Romania. Nu Bulgaria vaiti sovietic. In Bulgaria, the Soviets were there too. Nu Polonia vaiti sovietic. The Soviets went to Poland as well. Nu Germania lindore vaiti. In Eastern Germany, the Soviets went. Vaiti sovietic. Even in Yugoslavia? And in Yugoslavia, În Iugoslavia. even in Yugoslavia. Da. So, Că ești în veçanti. this is a peculiarity, an Albanian peculiarity. I understand. Nu ce ofte se chemi para să explici câte caracteristică. If we bear in mind precisely this characteristic, Atere duhet kuptuar që then it has to be në understood veprimtarinë e vet that in its activity, partia ka ndjek the party has followed proceset e zhvillimit të Shqipërisë. the processes of Albania's development. Dhe në zhvillimin e vet të brendshëm, And in its internal development, politik, political, ideologjik, organizativ, organizational development, i është përshtatur it has adapted itself zhvillimit të vendit to tonë. the development of our country. Edhe aktualisht, Currently, also, në qoftë se folëm pak if a përpara little while ago we spoke për about procesin e demokratizimit të vendit, the process of democratization of the country, është pikërisht partia jonë iniciatore. it is precisely our party that was initiator of this process. Pse është iniciatore? Why? partia jonë? Sepse jeton me vendin, me It realitetin is objektiv living të with the Shqipërisë. objective reality of Albania. Ky realitet objektiv, This objective reality, ky zhvillim ekonomik, this politik, economic, kulturor, political, cultural development i kërkon këto ndryshime requires demokratike. these democratic changes. Calls for Prandaj, these prandaj, democratic prandaj changes. ishte partia jonë That is që why mori it vetë was iniciativën. our party which took the initiative, Dhe nuk pati frikë të marrë këtë and it iniciativë. was not afraid of taking this initiative. Sepse kjo Because- partia nuk e konsideron Our party këtë ndryshim does not consider this change si një gjë kundër saj. as something which will be against it. Sepse do të ishte paradoks It would be paradoxical then që partia të marrë for the iniciativën për një gjë party to take an initiative on something që të ishte kundër which partisë. could be reversible against it. Jo, No. përkundër. On the contrary, Ne e shikojmë këtë we consider si this një domosdoshmëri as a të zhvillimit të necessity vendit. for the development of our country. Për konsekuencë, Consequently, edhe vetë partia the party itself duhet të përshtatet këtyre situatave. should adapt itself to these situations. Pra, atë që ne Therefore, quajmë what we call rinovim a renovation Yeah. të partisë of the party
është për t'u përshtatur këtyre This kushteve is konkrete. made precisely to adapt the party to these concrete conditions. Kjo na detyron This, of course, që të forces heqim us to të heqim disa postulate, reject some postulates, të heqim dorë nga disa gjëra to get rid of some që Some people. edhe disa njerëz. disa njerëz Also some people. është ligji natyrës. This is a natural law Është edhe i mentalitetit. and also something connected with the mentality as well. Ashtu siç na detyron edhe të marrim masat Like një organizimi we are forced to take measures që të përgjigjet for an organization which Kushteve konkrete would të respond përgjigjet. to the concrete conditions of the country. Prandaj këtë rinovim të That is why this renovation of the party, ne shikojmë në funksion të we këtyre see detyrave functional to these që shtrohen sot përpara duties which are put forward to the Domethënë, country. që shkon paralelisht me këtë demokratizim That të is, jetës së vendit. duties that go parallel in line with the democratization of the country's life. I'm aware that there are some resistances against this concept and against the Unë jam i process of ndërgjegjshëm democratization. që ka një farë rezistencë për këto ndryshime dhe për këtë proces I demokratizimi. heard from resistance even in the military people. Do Kam you dëgjuar think, bile edhe një farë rezistencë nga ushtarakët. that this Mos më resistance mendoni që kjo could rezistencë become so strong to mund të bëhet endanger aq this e fortë process of sa renovation. të rrezikojë procesin e rinovimit. Nuk është fort e saktë. It's not quite exact. It's not quite correct, your observation. Juve mund të keni dëgjuar You may have heard, Mr. Meier, për rezistencë të ushtarakëve, about resistance on the part of the military, por është tjetër çështje. but the Tjetër question, it's another pair of shoes, a different problem. Problemi është i lidhur me figurën e Enver The Hoxhës. problem is connected with the figure of Enver Hoxha. Në Tiranë në 20 shkurt You know that on the 20th of February, ndodhi rrëzimi i monumentit të Enver Hoxhës. they brought down the monument of Enver Hoxha. Kjo shkaktoi This caused një kundërshtim a shumë të madh very great opposition në masat e gjera të popullit, in the broad masses of the people, edhe në ushtarakët, and the military men included, edhe në parti. and the party also included. Dhe për mendimin tim And in my opinion, ishte një reagim korrekt, it was a correct reaction, i drejtë. a fair one. Pse? Why? Prapë edhe këtu ka një gjë të veçantë. Herein there is a peculiarity Enver Hoxha which I would like to highlight. Enver Hoxha nuk ishte një njeri i vënë nga dikush. was not an individual who was placed in this, was placed there by someone else. Një njeri i cili zbatonte He was not an individual or a person who applied direktivat e ndokujt. the directives from someone else. Yeah. No. Enver Hoxha ishte produkt i He këtij was populli. a product of this people. Enver Hoxha udhëhoqi luftën. Enver Hoxha led the war, Ishte komandant i përgjithshëm i He was 70.000 partizanëve. commander-in-chief of 70,000 partisans. Ishte komandant i përgjithshëm i 28.000 dëshmorëve. He was commander-in-chief of 28,000 martyrs who fell. Ishte arkitekti i të tërë këtyre ndryshimeve të mëdha që ndodhen në vendin He was tonë. the architect of all these major transformations which I spoke about Pra, took place in our country. pra nuk ishte çështje që ishte një njeri So it is not a question of that he was a certain a sort of a leader who happened to be there, që e solli sovjetiku, na. whom the Soviets brought here and said, here's your leader. Jo, jo, No, lindi këtu, he was born here, dolli këtu, he happened to be here, luftoi me këtë popull. and he fought together with his people. Prandaj kur ndodhi ajo That is why rrëzimi i when they monumentit, brought down the monument, që në parantez, which, let's open parenthesis, për mua for me, është gabimi më i rëndë që i bëri opozita, it's the biggest mistake the opposition did, sepse shkputi veten nga populli. because they departed itself, they separated itself themselves from the people. Ngjalli këtë reaksion spontan They sparked off this spontaneous reaction në të gjithë masat e popullit. amongst all the masses of the people. Mua personalisht I personally më është dashur një punë
colosale I personally had to carry out a colossal amount of work që të bisedoj to talk me qindra njerëz, with hundreds and hundreds of people, të thras nga të gjitha rrethet e to Shqipërisë, summon in Tirana various people from all the districts of Albania, edhe civilë dhe ushtarak, both civilians and army men, me qëllim që in order t'u to shpjegoj explain to them që ajo që u bështe një provokacion, that what was done on the 10th of February was a provocation, të cilit nuk duhet t'i përgjigjemi me provokacion, which we should not respond by another provocation, por duhet t'i përgjigjemi but we should respond to me it urtësi. with wisdom. Nuk duhet sentimentet të sundojnë mbi arsye. Sentiments should not reign over reason. Nuk duhet pasionet Passions should not të dominojnë mbi logjikë. dominate logic. Neve duhet të dominojë logjika, With us, it's logic that has to arsye e shëndosh. sound reason. But on the other hand, Pra, më falni, Excuse me. nuk ishte një çështje That is, it was not a. forcash konservatore. It is not a question of conservative Jo, forces. jo, ky ishte No. vetëm një ndjenjë, një sentiment popullor. It was more a popular sentiment. Feeling. Unë u detyrova të mbledh dhe opozitën I was forced also to summon the opposition pas kësaj gjëri. after that event, Dhe të tërë ranë dakord and all of them agreed që çështja e Enver Hoxhës duhet të ngrihet. that we have to freeze the question of Enver Hoxha. Që për çështjen e Enver Hoxhës mund të jetë nevojë të bëhet referendum Maybe popullor, for the question of Enver Hoxha, a popular referendum would be required, që të vendoset mbi rolin dhe personalitetin e tij. so that it's the people that to decide upon the role and personality of Enver Juve Hoxha through a referendum. e njihni historinë e Jugosllavisë. You are familiar with Yugoslavia's history, Edhe Tito është një figurë që s'preket kot. and Tito, for instance, is a personality, is a figure which cannot be so easily touched. yeah, Në kuptimin si figurë e përgjithshme. In the sense as a general figure of Yugoslavia. Kritika mund të ketë, There may be criticisms against Tito, Yeah. yes, edhe për Enver Hoxhën mund të ketë kritikë. and for Enver Hoxha there may be criticisms. Edhe për mua mund të ketë kritikë. For me also there are criticisms, Me dojë mos. criticisms, and of course there should be criticisms. Por figura si Enver Hoxha, edhe si Tito ata zënë për Jugosllavinë. But figures like Enver Hoxha for Albania or Tito for Yugoslavia, for Nuk instance, janë figura që mund të hidhen. are not those sorts of figures which one can throw down. But in on that the way. other hand, don't you think that Mr. Enver Hoxha stood very strongly for Ja, aan het a eerder. concrete and typical system which was very much linked Unë to mos- this person? A mendoni që Not so much. Enver Hoxha qëndroi shumë një politikë, një mendimi të tillë, që zbatoi një that, politikë që lidhet shumë edhe me personin. And that I mean to Të go cilin Tito nuk I to qëndroi pass shumë. to a new system, you somehow have also to Dhe për të kaluar një deal sistem with the person of Enver Hoxha. Dhe për të kaluar një sistem të ri, ju personalisht ju është dashur të merrni tash edhe me figurën e Enver Hoxhës. Unë mendoj që figura e Enver Hoxhës I think that the figure of Enver Hoxha ka qenë dhe mbetet një figurë has been me rëndësi historike. and remains a figure of historic importance for the Albanian people. Kjo për mua është For me, this is themelore. fundamental. Pastaj në veprimtarinë Then, konkrete, in his concrete activity, nuk ka dyshim there is no doubt që dhe këtë e them në përgjithësi, and well, it's a general statement I make. nuk ka parti politike, There is no political party, nuk ka person politik there is no political personality që në veprimtarinë e vet who, in the course of his activity, të mos ketë gabime, të mos ketë gjëra. does not pa- make mistakes. Nga kjo pikpamje edhe From për this, Enver Hoxhën from this point of view, mund të ketë vend për të bërë concerning kritika Enver për një Hoxha, punë, për një tjetër. there may be place for making criticisms for one thing or for another. Por në tërësinë e vet, But- veprimtarisë së tij, In the complexity, in the whole, in the entirety of Enver his Hoxha ishte një activity, udhëheqës popullor, he was a popular sort of leader zonte simpatinë dhe dashurinë e who popullit. enjoyed the sympathy and the love of people. Po në veprimtarinë konkrete, But in his concrete activity, sigurisht që ka dhe of course, gabime. there are mistakes and shortcomings. Por është më mirë t'ja lëmë historianëve këto. But it's good for us to leave these things to historians to deal with. Ti studiojnë me vëmendje. Let them study with care, with attention. Kurse ne detyra e jonë What is our task, our duty today? është
is ecim përpara. to move ahead Pa na penguar asgjë. without having any obstacles in front, Duke shikuar çfarë është e mirë e çfarë nuk është e mirë. by also analyzing what is good and what is not good, Pa e lidhur me këtë apo me atë without person. connecting what we're doing with this or that person. Unë kam qenë udhëheq, antar I udhëheqjes së partisë I have been a member of the leadership of the party për shumë vjet. for many years, Dhe në qoftë se ka ndonjë gabim në punën e partisë, and if there are mistakes in the work of the party, edhe unë jam fajtor. I am also one of those culprits. Po mirë për këtë, But a mund të them unë jo, nuk kam gabuar. can I say that I have not made mistakes? Jo, kam gabuar dhe unë. I have also made mistakes. Në qoftë se dëshiron ta dish pse, If you want to know why, unë ta shpjegoj. I may give you the explanation. Ja, thash për fen. Like, I started by the question of religion. Edhe unë kam qenë pjesëtar I udhëheqjes kur është bërë këtë. I have been one of the leaders of the party when this decision was taken. Në atë kohë dominoi kjo ide And mine. at that time, that was the idea which dominated in our heads. I thought. Është kjo ide dominoi. So this was the idea, the predominant idea. Por unë nuk kam frikë But I'm not afraid që të them po, gabova. of saying openly, yes, I made a mistake. Tash I ti më prit kokën po desh. Now, if you like, you make up. Even journalists are making mistakes. And the gazetarët bëjnë gabime. Po çdo njeri bën gabim. Everybody makes mistakes. Jo. E keqja nuk është kur bën gabim. The question is not one make mistakes. E keqja është kur ngul kam në gabim. The worst thing is if you insist in your mistakes. No. Kjo është më e rrezikshme. This is more dangerous. Këtë nuk duhet bërë. And this is something which we have to avoid. It should not be done. Mr. President, that was an extremely interesting Zot president, ishte një talk. How things, perhaps in a better and in a more clear light. Unë tani shikoj gjërat një dritë më të mirë dhe më të qartë. So thank you very much for your kindness to Dëshiroj t'ju falenderoj së tepër për mirësinë që patët the ju whole pritët. process of democratization are going the way you mentioned. Uroj që tërë procesi demokratizimit dhe zgjedhjet të ecin në rrugën që përmendët juve. Faleminderit shumë. Thank you very much. This I wish you luck. Dhe ju uroj paçi fat. Faleminderit shumë. Thank you very much. Për mua që e kënaqësi që ta For me, it was a pleasure to meet Që you, u njohëm bashkë that I got to know you personally, edhe Thank you. nuk besoj të jetë e fundit. and I believe this is not our last meeting. Mund të takojmë I përsëri. hope, Mr. We may President, meet again, I, Mr. Meier. Edhe unë kështu shpresoj. Unë u kam ndjekur gjithnjë I have always followed with Shkrimet tuaja. attention your writings, edhe kam parë gjithmonë në të and I've always seen preftësinë politike. the political sharpness. Nuk flas për aftësinë profesionale. And I'm not talking about professionalism here. Unë flas si politikan. I talk only as a politician, Dhe çmoj thonë And atë I highly miqësinë appreciate për Shqipërinë. your goodwill, your Thank goodwill you. towards Albania. Shqipëria ka patur gjithmonë nevojë për miq, Albania has always had a need for friends, edhe kur ka njerëz të shquar kështu siç jeni juve, and when there are outstanding people like you, Mr. është Meier, një nder. you. it's an honor for us. Është një nder. Mirë, Thank faleminderit. you, Mr. President. Faleminderit.